Jemi rikthyer sërish në një emision i cili është vijim i një emisioni tjetër me ish-kryeministrin e vendit zotin Fatos Nano, ish-kryetari i Partisë Socialiste për një periudhë 15 vjeçare, një nga personalitetet ose personazhet më të rëndësishëm të Shqipërisë pluraliste. Në pjesën e parë kemi diskutuar për gjithë formimin e tij, për gjithë karrierën e tij, që nga vitet e fëmijërisë, raportet me familjen dhe karrierën e tij politike në fillimet e saj deri në momentin, pra duke përfshirë edhe momentin që ka edhe kohën që ka drejtuar qeverinë shqiptare në vitin 91. Kemi arritur deri në momentin që ai u zgjodh kryetari i Partisë Socialiste në një kongres të zhurmshëm siç ishte ai i 10-ti i Partisë Punës së Shqipërisë, një kongres në cilin Fatos Nano erdhi në krye të Partisë Socialiste pa një deal me atë që konsideroi njeriu më i fortë i Partisë Punës së Shqipërisë, ish sekretari i parë në disa vite Ramiz Elia. Zoti Nano, jemi sërish te ky moment. Si arritët ju si kryetari i Partisë Socialiste? Diskutuam në emisionin e kaluar që nuk arritët kishit një deal, nuk pati një bisedë kokë në kokë mes jush dhe Ramiz Elis për tranzicionin. Si arritët ta bënit tranzicionin e Partisë Punës në Parti Socialiste? Aq më tepër që sikur se thatë nuk pranuat që Ramiz Elia të ishte antar i Partisë Socialiste dhe byroistët e famshëm, ajo kast që kishte drejtuar Shqipërinë për thuajse 40 vjet një pjesë, u larguan dhe ju ishit madje agresiv me ta. Përmend një letër Spiro Kolekës. Apo atëre më është dashur të përballem me sfidat paqenës si zbrazja e bllokut. Po, apo gërdufja për topa e njerëzve pa topa. Dhe në për shembull mora pjesë në disa plenume të fundit të ish komitetit qendror të ish Partisë Punës në procesin e tranzicionit drejt kongresit 10 ku krijuan Partinë Socialiste. Dhe një nga më të spikatorët dhe në vëmendje në historisë politike të 20 vjetëve të fundit gjithashtu është ai i 20 shkurtit ku zhua busti i Enverogjës shtatorja. Në të cilin, siç ka dhe shumë dëshmi të tjera, unë do të them atë pjesë timen, unë isha uri pranë Haxhilleshit. Isha kandidat i plenumit, pa, prej disa javësh, si kryeministër. Dhe më thënë, si zëvëns kryeministër i projektuar për kryeministër qeverinë. Dhe pas janë u anonqua lajmi me inflatuar që i erdi Ramiz Elis Urzua dhe Busti, që shumë e interpretojnë si një stratagjem në mes të pamundësisë për të reaguar. Do më thënë, mbajti plenumit të mbledhur që lajmin e pashpangshëm të rëzimit shtatorës ta sillnin aty, po. Në të vetëmi mjedis politik që pa i drejtonte, atë gjithë tjetër. Dhe këtu fillu reagimet e para, përgjithsisht atmosfera ishte që pritej të ndodhte, dhe ata që janë quajtur si korifej të ish brosë politike, dhe kjo është prek, më në fund, pse Partia Komuniste është në përqindje 9-0 në papërfitshme elektorale dhe sot e kështë dite. Stani, me gjithë respektin, po edhe ishte Miloshin, nuk mund të mbledhë asë një ish komunist. Dhe kjo është avantazh për pluralizmin shqiptar. Në vend tyre, çuditërisht reaguan në mënyrë tragjikomike disa nga ata që së deri ndishin nga bloku. Po. Dhe më kujtohet Spiro Kolega në moshën e tij të thyer, edhe në atë kohë, nuk e di është gjallë, po ka jetuar gjatë. Ngrihet dhe thotë me zërin dhe dridhjet e një plaku të moçëm, pa pritmës, të luftojmë deri në pikën e fundit të gjakut. Dhe unë i bie me Bryl Haxhiut, që paktën kishte një karakter burrënor, jo vetëm nga historia e luftës, po edhe si president apo kryetari i presidiumit kuvendit popullor për mjaft kohë. Nuk ishte një figurë lëpitke. I them, Gjagjagji këy me mua ka, kërkon që presi të luftoj unë, i thash. E më trimi gjaja asë më si merë seriosisht, më thotë. A gjiu. Të më thonë, më falni, po të shikoj kolegën, me siguri nuk kontrollon të pikat në panalona. Dhe kërkon të që
të luftonte deri në pikat e fundit të gjakut, nuk e di, të sigurimit, të ushtrisë apo të rinisë. Ose në sallën e kuvendit të parë pluralist të 91-shit, kur Partia e Punës fitoi 2/3 të vendeve, unë sërish, koincidencë, isha ulur në bankën e parë të rreshtit qendror, pranë Haxhilleshit sërish. Ju ishit vetëm deputet që fitoi në Tiranë, zotin Ano. Ku u kput edhe presidenti i vendit ose sekretari i parë. Po tani kopshtet nuk për të rien pa krasitje. Të pluralizëm gjithashtu. Do të them, në një moment kur shumica e deputetëve të majorancës së madhe të ish Partisë Punës të pamësuar me debatin pluralist dhe sulmet e opozitës që ishin më shumë të forta dhe më efekt prurse se sa dimensioni për 1/3 e tyre në sallën e kuvendit për 250 deputetësh, rizotron të heshtja dhe po fliste dikush nga korifejt e themeluzve të Partisë Socialiste, Partisë Demokratike, jo Berisha, po Rulli, Zogaja, dikush tjetër, ose Pashko, apo Ceka. Prapa nesh rinte Flamurçani, deputeti i Gjirokastës, ish kryetari i Komitetit Ekzekutiv, një trup i bëshëm, që në ato bankat të ngushta, të cekta, që vonë janë zëvëndësuar, që nuk lejonin shtrije këmbët, e shprehu sikletin në cilin ndodhesh, ndodheshin profesionistët e Partisë Punës përballë opozitës së re, në atë sallë që ata e quanin patjetërsueshme, duke zgjatur këmbët dhe duke i rënë kompensatës së tavolinës. Dhe në heshtje, kumbimi i saj ishte si një shpërthim. Byp. Dhe Haxhilleshi që ishte pranë me, reagoi më njëherë me dorën në nagant. Ishte me pistolet me vete? Hypnin deputetët me pistoleta në sallat në atëherë. Po, po. Dhe edhe në kuvendin e pas 92-shit, bile. Po. Derisa u vendosën rregullat moderne, krahas teknikës moderne. Po. Po për çudi ka hyrë edhe Pjetër Armnori, kryetari i kuvendit parë pluralist, me pistolet. Me pistolet dhe Pjetër Armnori? Po këtë dikujt e mbante, natyrisht njëon mbresi Axhiu, po ishte rregull i trashëguar ende në fuqi. Dhe i thamë Axhiut, qetëso se është flamuri mbrapa. Nuk është një atentat kundër pushtetit. Qeshim. Pra, ndarja ime me kastën e vjetër të byros politike, po i quajmë. Ndarja ime me historinë dhe ndikimet eventuale të ish nomenklaturës komuniste në historinë e Partisë Socialiste sintetizohet, më lejoni të them që kryetari i kësaj force të re për shkak të traditës që nuk është vetëm tek e majta, dhe te djatha ka shkrijuar këtë traditë tashmë, që kultivon autoritetin në rast të vendimesh të rëndësishme politike të pa diskutueshëm të kryetarit, të udhëheqit, mund ta kurrizonte këtë gjë, në mënyrë të sintetizuar përfshihet tek refuzimi im për të dhënë tesën në Armizalis. Duhet të kuptohet që me këtë, përveç masës së madhe të anëtarëve, militantëve dhe votuesve të së majtës, që një procedurë jo shumë komplikuar, po sigurisht në përmjet një procedurë e riregjistrimi, u ftua të rivinte në Partinë Socialiste, dhe nuk erdhën të gjithë, asgjë tjetër nuk na bashkonte më me historinë e mbyllur në Kongresin e 10. Natyrisht mund të ishin bërë shumë gjëra më mirë, mund të kërkohet sot të ishin gjërat më radikale, por unë jam i një konkluzionit të arsyetuar nga kjo histori, që përveç përballimit me më shumë përgjegjshmëri politike të emocioneve negativiste që solli dhe akumuloi lufta e gjatë e klasave në Shqipëri dhe nevojës për një qëndrim kombëtar
jo vetëm ndjeshe, por dhe reintegrimi të ishtë përndjekurve, të burgosurve, të shtukurve, të internuarve, të pushkaturve. Pra, një pjesë shumë vitale të kombit që do ta kishte bërë historinë tonë ndryshe në rast se do të ishte goditur nga komunizmi dhe lufta e klasave si instrument i tij. Ne mund të kishim aplikuar më shumë gradualitet në tranzicion, veçanërisht në reformat ekonomike, për të mos shkatruar krahas kohezionit social, jeni bindur strukturën ekonomike dhë resurset me cilat mund të ishte më të konkurruar në tregjet e hapura. Ishte mundur të shpëtohej diçka nga ekonomia shqiptare? Ishte shumë e mundur të shpëtoje shumë çka, as pak gjithë çka, por struktura materiale që mund të vazhdonte të prodhonte, dhe që për shkak se u bllokua dhe u shkatrua, edhe me greva politikisht arsyetuara, po pa sens ekonomik. Për gjendjen ekonomike të vendit, mund të na kishte kursyer një pjesë të konsiderueshme të ndihmave dhe të fondeve të asistencës që kemi marrë nga bota për të mbijetuar ose për të rivënë në punë një ekonomi ndryshe. Më kujtohet në 2004 në një bisedë me një ish kryeministër rumun pas periudhës Ceaușescu, një nga kryeministrat e parë, Vakaroiu, që në 2004 në një vizitë time zyrtare ishte kryetari i Senatit, ekonomist për profesion, natyrisht burr i vjetër, 70 vjeç. Se kanë gjerë akoma pension në Rumunët dhe tjerë tjerë. Kërë më thotë, i bërë shumë gabime në tradicion. Pa pritmas, kërë hymë në BE, është qështje 2004-ës, pa. Ne kuptuam që duhet ta kishim ruetur dhe jo shkatruar industrinë tonë petrokimike, sepse tani do të ishim shumë më tepër në pozita konkurruese në tregjet evropiane, se sa pa të. Apo Bulgarët me industrinë elektronike, apo shikoni që bënë vëndet baltike. Lituanët, Letonët, Estonezët, që tani janë ekonomit më digitalizuar në bashkimin Europian, përshkak se evituan shumë nga efektet negative të emocioneve politike, natyrisht, s'ka pasur kaq pasoja goditja klasore, në tranzicion dhe mbetën ekonomi kompetitive dhe kanë fitur më shumë investime të huaja për këtë arsye. Nëse. Dua të them, ndarja ime me të kaluarën u bë me autoritetin dhe me përgjegjësinë, natyrisht, të lotit nënës e kryetarit të Partisë së Re Socialiste. Dhe me bindjen që duhej një ndarje me këtë parti të vjetër? Me bindjen që ndarja duhet të ishte e prerë politikisht, e amortizuar nga pikpamjet njerëzore. Në leadership, po në bazë, u distancua ose u krijua një parti e re, apo ishe një vijim i Partisë Punës? Shiko, kjo është një proces që më kotë të hymë në detaje, sepse u bë si që mund të bëhe, dhe mas ju bë. Tani, ju po më thoni që u bë me Komitetet e Vjetrat Partisë Punës, për shëmbull. Komitetet e Vjetrat Partisë Punës, edhe nga pikpamja materiale, si godina, u bën streha të partive të reja që u formuan pluralizm. Në ish zyrën e sekretarit parë mund të ishte para 92-shit Partia e Re Socialiste, struktura lokale, pastaj e mori kryetari i PD-s lokale, në zyrën gjithur ishte Ana Sjelltas, partia tjetër, opozitare ose në pushtet, pastaj vinte Partia Republikane, pastaj Agrare, dhe simboli i pluralizmit në institucionet e regjimit vjetër ishin pikërisht godina të ish komitetet të partisë, si që ndodhe parku i veturave të ish komitetet qendror, që u bën si, në qëse keni parasysh në vëndën zhvillim, këto godinat e serviseve që marrin përsi për pa pasur ekskluzivitetin, riparimet të gjitha lojeve të makinave. Dhe gjenë në një hangar, një godinë, me një vënd të Afrikës e trashguar nga kolonializmi pas e fiton përvërsin, ku gjenë Toyota, Mercedes, Porsche, dhe ati është një fakir fogara që përpijit të marri pjesë këmime pakitës Padogan. Të thot, naturisht ne bëjmë riregjistrim, naturisht kishte kritere shumë të serioze, të repta, të mos pranimit edhe sikur të aplikonin, të pjesës Partisë Punës që ishte e përlyrë dhe informacionin sa vindes gjeroj, jo vetëm në persekutime,
por dhe në krime të natyrës politike, në abuzime me detyrën, pra pasoja ekonomike, në drejtim institucionesh që kështë sjellë pasoja thellësisht me efekt negativ për jetën e njerëzve, dhe që natyrisht të ishin të njora më mirë nga antarësia sesa nga çdo gjë tjetër. Kështu që edhe programi, pavarësisht se s'kishte asgjë të bënte me ndonjë jo thjesht reminiscencë, po programet e para u kopjuan edhe nga ne edhe nga PD-ja. Të gjitha partitë po. Dhe në partitë e majta gjej referenca të teorisë marksiste siç i bartëm ne nga programet italiane, greke apo edhe suedeze të kohës të së majtës socialdemokracisë. Madje sot dhe në Harvard nuk mund të marrësh diplomën pa studuar në pjesën e doktrinave një pjesë kapitalit, për shembull. Por është tjetër arsyetim. Është arsyetim shkencor dhe jo ideologjik. Programet ishin pas një lidhje me programet e Partisë Punës, siç ishte kushtetuta apo dispozitat tranzitore kushtetuese pas një lidhje me kushtetutën e 76-s. Natyrisht kishte një mungesë thelbësore njohurish programesh apo doktrinash që vinte nga izolimi i Shqipërisë në demokraci. Natyrisht një pjesë dërmuese e tyre u zëvendësua me asistencën e huaj. Natyrisht Partia Demokratike ishte mençurisht e prirur për të qenë agresive në marrjen e pushtetit sepse kishte të sigurt se granti i plotësimit të programeve formula qeverisë do të vinte nga Evropa dhe Amerika, siç të ndodhi po. Nga institucionet financiare ndërkombëtare. Dhe shpesh kam arsyetuar sidomos me dhe pas takimit të famshëm të Triestes. Përse nuk arriti Berisha asnjëherë të dëgjonte zërin e arsyes së tij apo të rrethit të tij shoqëror, që nuk shquhet për agresivitet, për ndonjë aventurizëm të paktën me sa e di unë, apo të ne interlokutorëve politik dhe intelektual të skemë në së parë pluralistë në Shqipëri pas rënjes komunizmit, për më pak agresivitet dhe për më shumë racionalitet në administrimin e tranzicionit. Pikërisht ishte ngutja për të kapur pushtetin dhe pra formulat e gatshme të qeverisë perëndimore, të cilat po të kishin më shumë qetësi dhe mjedis për arsyetim midis partnerëve politik dhe profesionistë, pavarësisht nga rreshtimi partiak, do t'i kishin bërë shumë më efikase në pushtet tona, sepse nuk u kontestua para arsye efektit tepër negativ i teorisë Çekut Bardh të Bashkës. Kthehem për shembull pak tek ai që ju e quajtët takimi i Triestes. Ky takim ka ndodhur në shkurt të vitit 1992. Përpara këtij 92. Po, oh, 92, ke drejt. Po. Përpara këtij, a keni pasur njohje personale me Sali Berishën? Kur jeni njohur me të? Unë me Sali Berishën jam takuar për herë të parë fizikisht. Domthon kemi dhënë dorën në unitetit. Natyrisht e njihja nga faqet e shtypit apo diku nga nëna ime vuante nga zemra që në atë kohë, por nuk ishte kërruar të doktor Berisha. Nga mjedisë shoqërore, profesionale, intelektuale, e tjera, që kishin kontakte me të. Në redaksinë e Zërit Popullit, kam përshtypjen nga, në periudën, mos jemi i gabuar, diku midis majt dhe shtatorit 90, da. Kur redaktori Spiro Dede, atëherë është vjeshta e 90-s. Vjeshta e 90-s. Dhe erdhi në atë kohë. Atëherë është pas takimit të Ramizalis të Gushtit, keni drejt. Organizoi një bisedë me intelektual të spikatur të disa fushave, fushave të ndryshme. Dhe bisedën në studio e ka drejtuar për Parim Xhixha, i cila u zbardh dhe u botu. A Spiro sa ishte larguar për Parim ishte redaktor. Spiro ishte bërë sekretari i Komitetit Qendror. Ishte edhe kryeredaktor honorifik në momentin që ndodhi po. Mbante lidhje me gazetën sigurisht. Dhe në studio ishim në tavolin, domethënë, studio. Me bisedë të folur, të ngjizur, të zbardhur më pas për të botuar nesër ose pas nesër. Ishte Berisha si intelektual nga mjekësia, po i fushave i shkencave humanitare. Ishte Alfred Uçi si intelektual i kulturës apo përfaqësues i akademizmit i akademikëve. Isha unë si përfaqësues i ekonomistëve.
dhe një katërt që do të kujtohet, po që nëse kujtohet tani nuk do ta përçmoj. Dikush nga ajo që ishte si shoqëri civile atëherë, po sindikatët ndoshta. Më falni për mungesën e kujdesës. Që secili parashtroi ide për ndryshim, reforma, mbajti qëndrim në përputhje me profesionin dhe vokacionin e fushës apo të eksperiencës ndaj krizës që po akumuloi në shoqëri, në ekonomi, në ushtrimin e iniciativave të lira ose jo. Dhe secili foli për fushën e tij. Me atë që kishte menduar për fushën e tij. Ram dakord, dhe aty pashi edhe unë dhe Berisha ishim një lloj ekzigjent ndaj ruajtjes së drejtës autorësisë për ato që thoshim. Që bocat do të ishin gati nga pasdita. Kjo kam marruar edhe drekës, biseda në redaksi. Dhe ti ku nga ora 6-7, si që ka qërë teknologi e gazeta me plumbë të tërë, mund të vinim të shikonim. Dhe për që di në koridorën e zërit poblit, që luat të dy bashkë në gjithën kohë. Arritëm në gjithën kohë, Mitro Qela ishte përgjeshi redaksisë ekonomike, u përshëndeta. Nuk e gjitha, apo kishte i kur fari balion në ato ditë. Do jo, këtu duhet këtë qenë, si që kryurë dhe, ja, a që pak 55-a. Ato gjendëm në dy tavolina të ato. Në një zyrë të vogël, në dy tavolina të ato tasketizmit komunist, për kompensat, pas i gjësi për balë për balë me Berishën, a i kërë gjendë të bocat e veta, unë të mjet. Dhe më pyet në një moment... Ju nuk e dinit që tre muajnë pas do ishit dy nga njerëzit më të rëndësishëm Shqipërisë? Nuk e dinim. Po, s'kishtë të dinit. Po, edhe? Ose unë se dihet, pak. Të njësë mu të bëjë aludime, e dinë dhe Berisha bëjë. Po, edhe? Ose pak të nëmbisit e mija kanë qenë më pak të kristalizuar se sa të të Berishës në atë kohë, besoj. Dhe një moment? Dhe përpritim së Berisha, me qenë se kishe vlerësuar mënyrë me cilën nuk kisha folur gjatë bisedës në rekësit, dhe nuk kishe pas rast të më dhe një bisedë akoma të zgjeruar se sa të shpranojnë rreshtet. Gjendë diçka ja kishe ndryshuar redaktori, nuk e di për parime, po dikush tjetër. Dhe më thotë mua, fatos, si t'ingullon kjo? Doktori thash, qa ke dashur të thuash dhe qa të shqetëson? Nuk ka rëndësi kontekstin se bëjmë në ta mamë të një. Po doktori ka qenë gjithmonë shumë obsesiv nga pikpamja intelektuale gjithashtu për të ruetur saksin e frazës. Autenticitetin e frazës. Saksin e frazës që me ndonëte. Dhe në një moment, unë i them, po mirë, kam përshtypjen që e thënë pak më ndryshe, ndoshta më ju më të pranueshme gazetareske, e një dhe ide është aty, që të kanë prishur. Nuk e vazhdoj debatin më tutje, sepse ndoshta pa që pas kështë dhe një mënyrë tjetër për t'i thënë gjërat. Dhe nesme në kam përshtypjen që doli, si e vlerësova dhe unë, që mirë ishte. Nuk e di si ka reaguar Berisha më tutje për këtë gjë, po më duket se diku ka thënë që aty pash një intelektual të sofistikuar të komunizmit. Në një kohë që unë isha po kaq profesionist apo i lirë në suazën universitare sa ai. Sa ai. Dhe ky ka qenë takimi i parë. Takimet e tjera kanë qenë në korridoret e parlamentit të parë pluralist, ku negocionim me pozicionet politike të konsoliduara. Pra unë kryeministër dhe ai kryetari i opozitës, kur negocionim dhe atëherë nisën negociatat dhe kompromiset e mëdha të para që vijuan në 2002-shin. No, që vazhduan, që janë të pashmangshme dhe në një mënyrë ose një tjetër përmend skeletin e vitalitetit të pluralizmit shqiptar, pavarësisht nga konfliktet. A ka pasur një bisedë kokën kokë mes jush dikur për ndarë atë që mund të konsiderohet tregu politik shqiptar? Po përdor fjalën treg se gjë. Pasherë për të raporteve të këtij morali politik midis opozitarësh. As në Trieste? As në Trieste, që cila është një bisedë me të tjerë dëshmitar politik. Natyrisht, nuk kanë qenë fjalime ato që bisedat që bëheshin në Tyreza, pra fjalime të seancës parlamentare,
kanë qenë me më pak të shara ose me më pak kategorizime bardhezi. Po në Trieste, që ndodhi realisht? Shiko, Triestja është një produkt rrethanash të çuditshme. Po. Sepse një pasdite të shkurtit 92, pra një muaj pak para zgjedhjeve, të 92-shit, marsin 92, mua më vjen në pasdite në zyrë, në ora 5 pasdite, në zyrë në kryetarit të PS-s. Ambasadori italian, Torquato Cardini, Cardini. Po, dhe me një faks, po përcjell një ftesë të Gjanin De Michelis, nga partia Kraksit, ministri jashtëm. Ministri jashtëm Italisë. Për një simpozium të Partisë Socialiste Italiane, me fokus në problemet e demokracive të reja të lindjes dhe të rajonit, ku ftoheshin merreshin pjesë dhe të kontribuonin në debatin shoqëruar me programin e një seminari dy ditor, e një konference dy ditore. Workshop, si thonë tani. Dhe i them, kur fillon konferenca, nëse më jesë në rëndhjet, në thotë. Po, me qatë të fluturoj, më tani, i them. Kur Alitalia kështë i këndonë në dy e fundit. Që të bëjë, më tani, më mbriti. Kush është tjetër, i them, unë? Për shkak se Italia po e ndjek nga afër zhvillimet shqiptare. Tranzicionin shqiptar dhe është nga vendet që po asiston në emergjencën gjithashtu. De Michelis nuk mund të mos flonte drejtues opozitës dhe është dhe Berisha dhe Meksi, po thotë. Okej, mbeti për Alitalian e të nesëm, nësë. Dhe nga ora një, në tranzitin e aeroportit të vjetër të Rinasit, përshëndetemi me Kokë, me Berishën dhe me Dorë, me Meksin, të cilit i kështë dorëzuar zyrë në... në përmjetë Ylli Bufit, po vaj rëzimi të qeverisë Ylli Bufit në qojë dhe në debate politike që janë brënda kabinetit. Pra kështë një raport më ekzekutiv me Meksin sësa me doktor politik me Berishën. Përshëndetemi dhe për kukshu, Trieste, edhe ju, edhe ne. Pe, na iku seansa e paraditës, ishe se dim grumbrim. Në këtë kohë, që cili me biletat në dorë, unë kështë fluar të interesuar e që më gjithë mësë kishtë pa dashje në i fluturim charter, charter dhe mi fillon që atërë. Por që në atë kohë... Sëpse kishte investitor italian që vinin shpesh. Si përmarsish, vizitorës italian që... Dhe nuk isha rritë të zbulojgje. Kur shikoj një mikun tim që ka paspërnu në tregti të jashtëm, thotë mua, fatos më rëmë? Po, e të shpëti, jam e këta i përditori italian, thotë. Me qenë në me qatë e shtatë vëndë, thotë. Më keni vëndi të shumë? Bo, e të pyshtë, apo, gjash veda jemi. Shkonë edhe, më thotë mua, a që përriju në bi bagaje, e bëra vëndin për ty. I bin qarderun dhe iki një orë para Alitalias, dhe mbri një orë para Alitalias në Romë. Ku kur dola nga check-inet, nga check-outet në transit, për në dalje të lërë, gjej profesorën mentor Çokun. Që e njihnit? Që nuk e njihja. Po që kishtë dënë në rrugën të kafja në daljen e vullëtimit të Alitalia nga Tirana, dhe sigurisht a i më njihte. Më thotë, mishë e zotin Arno. Falë një thash, prezentohet. Dhe të kam dalë t'ju presë juve, thotë. Që ne muaj thash. Po të gjithëve pra, thash. Të vitën doktor Berisha. Erdhja Alitalia, thamë, po jemë shpeti. E thamë, erdha me i fluturim charter, duke ardhur është dalë Alitalia. A pim një kafe i presim dhe ata, se për Trieste jemi të gjithë, thotë. Profesor Çoku banon dhe në Trieste atëre. Në Romë. Banonte në Romë dhe ishte zhvendosur në Trieste në këtë funksion, po. Jo të konferencës në Gjarit e Mikelisht. Po. Por do ta shpjegoj çik më vonë, me sa duket cili ishte përshkrimi i tij dhe veprimi i përkujdesjes si mikpritës. Flan pim kafe dhe më thot historinë e tij para se të vitë Berisha te Meksik. Po. Jo, unë kam përjetuar ndoshta me pasoja shumë të tragjike sa shumë të persekutuar dramën e tyre, dramën e komunizmit. Kam takuar vajzën, ai ka ikur në 43-44. Kam takuar vajzën vetëm në 90-90-ën, në moshën 37 vjeçare mbas që lash foshnjën. Dhe kur përqafova mbas rënies komunizmit, ose ndoshta me hapin ambasadave ka lëvizur vajza grua e profesor mentorit.
Dhe kur e përqafova, ndjeva muskujt prej burrit të shpinës së saj, sepse jetha e saj nitë rënim, kishte qenë parashitje në ndërtim. Dhe unë kam arsye personale që të jem shpagim kërkues edhe politikisht. Por nuk e di sa e di, unë drejtoj Komunitetin Musliman të Romës, të Italisë. Dhe jemi të përfshinë në vrimtari humanitare, dhe vrimtari bamirëse për Shqipërinë sot me tranzicionet dhe me hallet që ka. Unë duhet të flasë me ju politikanët që duhet të kultivoni dhe të filloni të aktheni në politikë frymën e pajtimit kombëtar. Ata thashtë ju presë, flasim e tjerën. Mërin, Berisha dhe Meksi, që abitin kërë më shofin mua të ullur për profesor me togët duket që ishim kafen e dytë. Dhe Berisha më thotë, fatosi ke hytë detin në kama, qeshim. Dhe marim fluturimin tjetër që ishte pas rrët një ore për Trieste. Mërin Trieste në mesnatë pëthuese. Dhe unë kisha që nga Tiranat për edhe hotelin. Që nuk ishte aji që kishte përgatitur Mentor Çoku. Mentor Çoku edhe për mua. Por dhe mishtë me autoritetin që aji krijoi me këtë gjuhë me cilën bisedoj me mua. U vendosët gjithë në titin hotelin. Mëftoj edhe mua dhe nuk, nuk rezistova për të shkuar në të njëtin hotel. Ku hapëm restorantin në mesnat dhe për të ngrënë darkë. Dhe ullëm të rjes, me mentorin krye, unë dhe Berisha për balë, Meksin kraun tim dhe në kratë Berishës një Yli Jasa që ishte asistenti mentorit, Mentor Çokut, edhe që ishte makinash, transporti e tjera. Pra një ishë refugjat që mentori kështë të mëtimuar të integrosh dhe ishte në atë zonë të Triestës. Të ishim në darkë dhe famë shumë konspirative. Cili ishte thelbi për bisedës? Dhe mentori fillon të thotë të hapi këtë bisedë. Pra vendi ka nevojë për më shumë arsyetim dhe frym, bashkëpunimi, bashkëjetese, sepse vështirësitë e tranzicionit dhe pasojat e komunizmit nuk urohen me inat. Dhe unë, ndërhyrja ime në thelm, duke dërtuar Berishës, sidomos, ka qenë në këtë format. Dhe më doktor, duhet të bëni kujdes për të dominuar spontanitetin dhe urrëtitjen apo gjuhën dhe veprimet që vijnë nga urrëtitja objektivisht e akumuluar të turmave të verbrave që po mblidhen rreth jush. Cili ishte përgjigjja? Përgjigjja ishte nëse 50 vjet komunizëm, përgjigjja ishte shumë deklarative as pak e arsyetuar. Nuk kisha hapësirë për arsyetim tek Berisha. Paprindës mentori thotë diku nga ora 3 paqëreke mëngjesit. Doktor thotë unë jam me Fatosin në këtë arsyetim. Dhe kjo i dha fund bisedës. Sepse Berisha u ngrit dhe tha mua flihet. Dhe këtu mbaroi takimi i fshatit të Trieste. Zotin Ano, si shpjegohet që mbasi ju jeni burgosur, keni bërë një intervistë nga Burgu në cilën linit kuptohet me Berishën që diçka nuk kishte funksionuar nga biseda juaj e Triestës. Nuk besoj se. Mbajmën për zoga i pashkruajtur atëre. Çfarë ka funksionuar ka qenë tamam kjo gjë. Që unë vazhdoj të jem dhe sot e këtë ditë e bindur, besoj që edhe Berisha mund të ketë reflektuar, por unë nuk kam ndonjë të dhënë për këtë. Që në rast se do të ishin dominuar veprimet e rrugës, ethet e rrugës, nëse do të ishin klasifikuar ndjenjat dhe nevojat e të persekutuarve të vërtet nga spekulantët me persekucionin komunist, Shqipëria do kishte ndryshe. Shqipëria do të kishte vetuar shumë fatura që zgjatën procesin dhe shtuan faturat, shtuan kostot e tranzicionit. A ja keni dorëzuar ju pushtetin së Liberishës 22 mars vitit 1992? Nuk ka qenë një lloj me shtatorin e 2005-s. Do më thënë, nuk pati kohë apo kushte për të ndërtuar dosjet e inventarit të shtetit si që u bë
me shumë përgjegjësi dhe një veprim që nuk i mungon më pluralizmit apo historisë së shtetit shqiptar në të ardhmen, në 2005. Por natyrisht asë në zyrë nuk e kam pritur. Sepse nuk isha unë kryeministër, ishte Wilson Ahmeti i fundit që dorëzoi. Por a kishte një dorëzim pushteti? Një mos prezantim? Ka pasur një proces kalimi pa dosje, besoj. Jo, dorëzim pushteti në kuptimin e a e latë që i ti fiton të zgjedhjet? A bëtë diçka që... A, në kuptimin e dorëzimit pa kushte? Jo, absolutisht. Ishte e qartë, ishte një proces i pashmangshëm. Ne luftuam edhe në kushtet pamundura për të kapur votat dhe elektoratin në Esmajtës. Por aq ishte mundësia? I cili reduktua në 27-8%. Aq ishte mundësia, kishte shumë egërsi, kishte shumë dhunë, kishte shumë pengesa që ne të komunikojmë lirisht në gjithë territorin. Do shta njëta situatë për cilën PD-ja anko është në 91-shin. A në 91-shin, po. 97 është tjetër histori, përse. Vim, po të doni, duhet të ndërtoja një fjalim për paqen pranë grykave të antitankeve dhe të kalashve. Pra nuk ka qenë një dorëzim i pushtetit, ka qenë një humbje normale në kushtet pritshme. Ka qenë një rrjedhje natyrshme e pushtetit drejt partisë së parë opozitare që u krijua në kushtet e pluralizmit. Në 30 korrik... Ka pasur dhe shumë ish komunistë që votuan për PD-n. Dhe pas të PD rrugës filloj të hutohet që të qenë gjitha ish komunistë që ne e në fund në radhët tonë. Në 30 korrik vitit 1993 ju arrestuat, zotin Ano, duke akuzuar për shpërdorime që lidhesh me ndimet italiane. A e prisnit arrestimin dhe a e dinit që kjo mund të ndodhte? Ju e kështë të paralemruar që në prill kur kjo qështë u hapë në parlament? Në kohën që unë pranova midis koshiencës dhe subkoshiencës të marrë drejtimin e Partisë Socialiste të destinuar për të kaluar në opozitë, është e kuptueshme. Pavarësisht se nga mungesa e shumë parametrave dhe të gjithë konturit të qartë se sa e vështirë dhe me sakrifice do të ishte kjo rrugë e reformimit të Smajtës, natyrisht e rikthimit eventual në pushtet, kur, si, kush e di, që partitë politike në pushtetin që nëjnë. Nuk mund të them që ishte i kalkuluar që mund të bëjë dhe burg. Po që nuk mund të përjashtoj që mund t'ikte dhe koka. E kështë të menduar dhe këta? Absolutisht, sepse ka pasu kaq shumë incidente para burgut, si që ishte atentati i Tropojës, dinamitin zyrat PS-s në Bajramcur, blokimi nga njerëz të armatosur në shtëpin e një drejtusit Partisë Socialiste të Tropojës që nuk në lejoj të bëjmë mitingun, arratisja e shoferit tim me një maqin aro në goditet e kalashve dhe pastaj ndërhyrje e vonë e policisë që në anëzori për në rrugën e Kuksit, Qafmal në 6 mbazite e tjera. Ka pasur jo vetëm atentate me armë, jo vetëm goditje me gurë, por edhe pusit pa numërta, si ato që sollën 97-ën më pas masakrën e Urës Vajgurore e tjera, të cilat, pavarësisht se nuk mund të klasifikoheshin që në fillim si rreziqe iminente për struktura emergjente, që duhet të përballojë shpëtimi, po ishin potencialisht të pranishme. Ndërsa më vonë kjo u bë qartë, pasi filloi të strukturohet si një platformë institucionale goditja, hetimi, parlamentar, raporti kontrollit të shtetit dhe pas... një numër seancash që çuan deri në gjën e imunitetit. Ju e prisni të arrestimin? Unë e prisja arrestimin. Dhe ditën që u arrestuat? Absolutisht po. Bile, më lejoni të them që me qënë se unë e kësha marrë këtë vendim pak tim, që do të drejtoja partinë e Sëmajtës së Re në kushtet e pamundura. Atëherë filloi të stërvitesha për vetminë e burgut në shtëpinë time të vjetër. Veçanërisht disa paradite, sidomos në weekende apo pasdite, pa prenduar, unë mbyllja grillën
e dhomës time të gjumit. Dhe rria me orë të tërë në shtratë, në errësirë, në vetmi. Dhe kam përshtypjen që më vonë kam ndihmuar të vazhdoj të flas me veten ose të administroj veten në kushtet e pamundura të 313-s 93-94. Dy pyetje që janë thelbësore. Arrini të realisht ju të drejtoni Partinë Socialiste nga Burgu? E para. Dhe e dytë, a menduat në një moment për hir të qoftë burgosjes, qoftë të izolimit, qoftë të asaj që po vuanit që të largoheshit fare talinit drejtimin e partisë, të ktheheshit në jetën tuaj? Pyetje të mira. Një kthim në jetën tuaj mund t'ju lironte edhe nga Burgu? Pyetje të mira në kuptimin e asaj që duhet të nxjerrin për publikun nga kjo periudhë e jetës sime politike. Shikoni, nuk bëhet fjalë për drejtimin e përditshëm të një partie politike në Burg si nga zyra. Natyrisht nuk përjashtohet dot kategorikisht madje që po drejtimin politik mund ta bëja. Por linjat politike jo vetëm me frymëzimin dhe me shëmbullin e një të burgosur politik që me mesaret përhersh, për herë pas hershme i drejtoj edhe strukturës, edhe militantëve, edhe elektoratit, por dhe me një mekanizm që jeta më mësoj, drejtje mori, më dënuar në të bëhem burgaxhi, u bëra burgaxhi, të komunikoj me botën e jashme, dhe me partinë, dhe me politikën, dhe me shtypin, si? Nga Burgu. Gjënë t'ju them një episod, me popullin, me gardianët, me të burgosurit, me të afërmit e tyre. Unë isha në pjesën më t'izoluar të sigurisë lartë të Burgut. Po treqe e morë në ajrim dhe në banj, apo në takim avokatin, nuk ndalonin do të shkoje. Shtypi, pra se të vinte në sytë e mi, hynte në qërapet e mi atë leshit, këtu në thëmbër. Në mërë e gjërë natëm, kur vonë, gardianët mësuan që ky rrezikshmi duhet ruajtur natën, se ditën bën sikur fletë. Pra, t'ju them një episod. Më çonin famshëm në 96-s. E dini se ka dalë nga Burgu? Jo. I shkruan në katër faqe bloku kalendar, format bloku. Po të plotësuar nga bashkëpunëtorët e mi më pas, po skeleti, ideja, çështjet që duhesh mbushur gjithashtu. Ishin në katër faqe. Që unë kishe shkuar natën në bënç. Dhe ja jap nga ora 9 e darkës, njërin nga pjestarët e forcës së gatshme që ishte bënde shërbim 24 orë dhe përse një ditë pushim, që ishin për regullin e brëndësëm në Burgë, që ofësikisht trazgjera me ditë burgosurve, ishin ideal nga Tepe Lena. Kjo prej sakosh e bënde këtë komunikim me jashtë. Dhe i e dorëzoj? E tham, kjo do të shkojnë filan, pikë në Tepelen, dhe është për Tiranë. Pa prindë mas nga ora 9:30, mbrin një kontrol i befasishme me në krye të ndjerin Bujar Galoshi, drejtori i përgjithshëm i burgjeve, i cili bashkë me njerëzit e administratës qendrore të burgjeve, merrin kontrol të gjithë burgun. Dhe? Të fillojnë kontrolet gjithë andej, natyrisht kishin ardhur për mua, marrin çelësat e qelizës time, fillon një regjim tjetër, etj. Në një moment kur unë dola për në banjë në mëngjes, ky djali në tetë e linin shërbimin, më thotë, e shpëtove të e thëshon, më tha arrita së përpar që përvinin, furgonat atje jashtë, ta nxjerë jashtë të rrethimit burgut dhe kam futur në një gurë, po binte shijat në atë. Mocioni. Mocioni. Isha nuk është lagur, tha. Providencia e deshit të mos ishte lagur. Dhe shkoi në Tiranë. Shkarkoi gjithë drejtuesit e Partisë Socialiste. Shkarkoi ata, nisi gramozëruçin në pa lajmërim në Greqi. Pas dorëheqjes etj. Dhe një pyetje thelbësore. A keni pasur ju dieni për tërheqjen nga zgjedhjet e 26 majit?
dhe cili ka qenë reagimi që keni dhënë në këtë drejtim? Po, në parim dhe jo si që bë. Shdo të temë. Unë isë shumë vonë një kurier nga Tirana, ti lem kërë gjithë dhe s'ka rëndësi se kush. Ishin disa njerëz që në 4 vite burgë kishin arritur të bishin pjesë një skeme komunikimi me mua në burg dhe me burgin kudo që t'ishte. Dhe ky person që erdhi nga Tirana? Erdhi person nga Tirana, i nisur Tirana është 3 orë nga Tepelena. Po. I nisur vonë nga orët e drekës kur më sa duket në mendjen e drejtuesve të PS-s pas fakteve të para. U poq ideja. Filloi të piqesh ideja e bojkotit dhe tërheqjes. Dhe më rinë nga ora 5 mas ditët e kun, kur a ishte bërë fakt. Më vonë, ky fakt që nanon e kemi lemëruar, u morë si miratimi nanos. Po në qëfë se kujtojt... Po ju keni shpërë pak mesi. Mu jam shpërë publikisht, që... Zduaj bërë shumë. Dhe ashtë një shënim që atë ditë, po ishte bërë fakt, sepse në orën 7 në bëllë. Ju i dhatë një shënim që i thoshit? Që thosha, mos të rinjë një komisionerët, pa mërësi se po të rinjë nga zgjedhit. Për dokumentuar shkelje. Duhet jenë dëshmimtar të gjithë shkelje. Që i në shprehur dhe emocionin pas, ose në shpikin dhe emocionin. Dhe në dërisht, e të një kjo është e pjesë që nuk e drejton do të në burgu. Se që nuk me në. Nuk e dish do të ndodhe, sigur të ishte arritur të mos të rinjëshin komisionerët, por sigurisht nuk do të ndodhe kjo që ndodhe sot. Që me 20.000 komisionerë, këta akoma së njohën rezultat në zgjedhjeve. Zotin Ano. Dhe s'ka asnjë provë. Një moment tjetër, manipulim. Një moment tjetër shumë i rëndësishëm ishte zgjedhja e Bashkim Fino si kryeministër. Partia Socialiste po drejtonte qeverinë e stabilitetit, më fal, qeverinë e pajtimit kombëtar, e cila ishte një qeveri tranzicioni, merre vesh që ju do vinit në pushtet, por ju ishit ende në burg. A dhat ju aprovimin për zgjedhjen e Finos kryeministër? Jo, ishte pamundur të jepja unë aprovimin. Unë Fino në mbaja mend jo vetëm si student i ekonomikut, shumë i ri se unë, sigurisht. Ose relativisht më i ri se unë. Se s'duhet të plak firmën, po dalë plak për vete, po thash shumë i ri se unë. Por, natyrisht dhe ishë kryetar bashkisë që Gjiro Kastrës. Në zgjedhjet e para, mandatin e parë 3 vjeçar. Pra, në 97-ën, Fino sa pak se lënë detyrën e kryetarit bashkisë të 98 të marë 92-ën. 92-ën, po. Me zgjedhjet e Korrikut në 92 që ne rimorëm gjysmën e bashkisë dhe rikendosa një farë ekuilibri politik mbas zgjedhjeve të përgjithshme. Dhe unë e mora vesh me radion BBC Zëri Amerikës që jep lajmin diku nga 18-a dreka e datës 3 gjysmë e datës 11 mars. Pra ju nuk datë vetë aprovim? Për ishte pa mundër. E morët vesh vetëm e lajmë? Ishte pa mundër, sepse mua më sotën natën, liku nga 7-8 marsi, me helikopterë nga Bënqa, në Tiranë, po, transferuat me helikopterë. Në Tiranë nuk kam dërinur, do të këtë qimë, nga 5 marsi ndoshta. Në Tiranë nuk kam qëndruar dërri më 13 mars, 8 ditë në kushte izolimit plot, ngullat kam të marë vetëm radiotransistorin. Me cilin dëgjonit lajmë? Me cilin dëgjonit lajmë? Pas kishe asi mundësi komunikimi me Partinë Socialiste? Absolutisht, unë dërprendhe vizitat e familjarëve në burgun e Tiranës, në mbaruan dhe ushqimet, kështu që nuk e kisha jo vetëm ushqimin politik, mos kisha as ushqim fizik. Por në datën të ditë të fundit i kemi kaluar mbi biskota. Dhe mbaj mend që kalon Ramizi në korridor për nevoja personale, edhe kërkonte me lejen e gardianit komunikatorin në përmjet sportelit dhe mua, që kemi, më thotë. Lajmet mire, e thëmë. Do dhe në qeveria dhe dorëheqjen dhe Bashkim Fino është propozuar për kryeministër. Që është kjima, më thotë mua. I thëmë, që një mirë, dora jonë. Flasë, më thëshë. Ramizi ishe kredi pa informuar në ndërko? Natyrisht, edhe i ndoshtë të kishte një receptor që të gjonë dhe informacion. Ta një shëndodhi. Që ndodhe në 13 mars? Në 12 mars, 12 mars në mbrëmje. Në rrethorës 10 e në qerek të mbrëmjes, kur ndroshin turnet e erojeve edhe të brëndshme të burgut, fillon e turin natës, pra, pati një vones në, duhet jem e otëshishëm,
patë një vënesë në ardhjën e turnit të ri. Dhe gardiani i turnit, që zakonisht bënte kontrollin e gjithë sporteleve të qelive, pasi merrte detyrën, kur hapi sportelin, e pash në një shprehje të çuditshme të fytyrës, si të frikur, si të pasigurt, dhe mbylli më njëherë. Pak pas kësaj, diku rreth orës 10:30, filloi një zhurmë disi e largët në korridor, korridori i burgut Tiranës, korridori të burgut Tiranës janë shumë gjata. Gjata po. Mund të jenë 150 metra të ndarë sektor, që vjen nga pjesa e kaushit që i thonë. Pjesa jo e paraburgimit. Po. Për e dënuarve. Dhe që skuptojnë e fillim që arishte. Dhe pas zhurma po afrohi dhe uturim ashtoj në jahonën që si dhe këj koridori gjatë dhe i lartë, u kuptoj që po shpërthenin dyrë. Pra kishte goditje dhe dras, dhe dyrë dhe britma njëra pas tjetës që afroheshin dhe nuk largoheshin. Por u kuptua që kishte një revolt të brendshme, për masë e cilës nuk mund të kuptoheshin kur unë isha i mbyllur në qeli. Krizë ishte izoluar. Dhe ç'ndodhi? Kuptova që ishte serioze sepse rrojet e kullave të rrethimit jashtëm filluan të qëllonin ajër. Tani unë gjenda në një situatë kur... Ndërkohë Tirana vetë ishte në kaos. Po, sigurisht unë e di këtë gjë. Por ai kaos nuk ishte ardhur kraqare dhe aq më pak kaq brenda burgut. Po. Ende. Pra kishte zhurma, goditjesh të dhunshme dhe të frikshme brenda dhe të shtënë armës jashtë. Dhe unë isha në qeli 1.95 m të gjatë dhe 5 të lartë, frëngjia e cilës në lartësinë rreth 2.5 m nga toka, pa rritshme pra, ishte pa xhama. Kishte rregulli i burgut Tiranës. Dhe në gjatësinë e qelis, ajo ishte përballë sportelit të derës. Tani duke mos e ditur se ku qëllohet, dhe plumat më bënë rikoshet, vendosa të rinë nën dritare. Duke ndetë nën dritare, pash sportelin e derës, tash po sikur këtu të hy një pistolet dhe ma e mlurit balit. U zhvendosa dhe ndeta nën sportel, i ullur në bisht të dera. Dhe përmi të shofë frëngjim për bal, dhe thëmë rikosheta që ka prapa ty. Dhe fillova të mos qëndrojnë i vënd dhe të lëviz në perimetrin e Romës në këmpë. Në i plumë të mundshëm që mund të gjithoj. Dhe? Pa prit mas goditjet u afroan kaj shumë, sa pas dy qelive të grave që ishin para times, dhe ishin gratë e piramideve në atë ko, arktare, logaritare që ishin, dhe ulerimet e femrave, jo vetëm në burg, po dhe një dhunë meshkoj që kuptonë, që po qanin dyrët, dhe pa një ore, pa parashikush përse që mund dote, ishin therë se ulerimet e grave, dhe përpita filluan goditjet në derën time, goditjet me sendet forta, shulli, dhe drasët për ta hapur derën. Tani djali i ri, buri i ri apo jo, mora një pozicion mbrojtës me shpinën nga dera. Sepse nuk e dija që do hynte të themi sipas filmave, ishte partizan apo gjerman. Na për të mua. Dhe nëse do muslimanin direkt, do të përpiqesh të mbrojësh sa mund të mbrojësh. Mbrojë kështu atë. Dhe kur dera u hap, hyn një kokë me shami dhe vërtet Liri Fadosnaro! Dhe brenda disa sekondash, në qilin time vërshon një turm që kur arrita ta numëroj pas gjysmore, ishin 25 veta. Në qili? Në 10 metra katror. Dhe ty kuptova, me shpejtësinë në e arsyetimit që t'japin qastet emergjente. Që ju ishit pengu i art i gjithë kse gjithë të grupi. Kjo revolte burgut nuk i kite jashtë erdi brenda, sepse ata nuk e kuptonin do të se mund t'a fitorin Lirin, krismat kështë filluar, pa Fadosnarën. Dhe në një mënyrë ose një tjetër, unë isha pengi kësaj turme. Dhe ju mund të largoshit vetëm bashkë me turme. Dhe papritmas 600 kriminel, të dënuar ose jo, të supozuar apo të vërtet të tilë, midis cilve dhe femra, ndodhen në një mjedis pa dyrë dhe pa roje. E imaginoni se sa e vështirë është ndash këtu, jo vetëm dhe të ruash femrën. Dhe si u vu regulli? Po edhe hasmi nga hasmi. Dhe duke parë këtë skenë, për 25 vetash, futin dhe Ramiz Alin në qelin time. Lërë t'u japë dy detaje ekstremet kësaj skene.
Parpindas një hasëm që një hasëm tjetër. Në qeli? Në qeli time. Dhe njërë një thikë. Sëpse në kushtet e izolimit së arrinë, do të njërë tjene, dhe kjo është një regullet e burgut të asëmën bëjë lartë. Dhe filloj të kërkonte barkun për të asëmit. Ky tjetëri, hasëmi, gjasëmi, që po mbrojsh, kishe shkulli një dras nga dera dhe po e vërfishtë atë këshu, po të që kërë vëndë për manovruar. Dhe cepi të rasës prek ramizin balë, shumë afërmeje, dhe unë nga lëvizja turbës, nga dalgët e turbës në këtë përleshje, shtyrë ramizin në qoshe. Dhe i në këtë kohë e prek në barkë. Dhe gjaku i të prekurit ka rënë mbi astekun ku unë pare gjysore kësha vënë kokë. I astekun paka lëf, mbi dyshekun ti pa qarqaf e tjera. Në një ambient tjetër, një qift po puthesh. Një venezuelian, një italian dhe një venezuelian. Kishin 25 ditë të arrestuar nga policia e Tiranës. Kishin qenë qift dhe ishin ndarë. Ishin kapur qift, në dyrisht nuk e bërë burgun me të fejume në burgun, me drogë, dhe kishin 25 ditë pa u takuar me njëri tjetrin dhe nga malli dhe ankthi po puthëshin. Dhe ju u larguat atë ditë? Dhe unë atë moment u lëras. Ka në i trim këtu që të vendosje regullë? Dhe që faqet për që di? E ti kështë kështë që hyri me Shamin Kok i pare që bërtiti urra? Ja. Atentatori i shkallënumërit i Berishës. A i gjodhë granatë. Po. I lirë qeta në maska bërë. Unë për tas nuk e maj mundemrin. Unë për tas ka në i trim këtu që me regullë. Dhe për që di nuk ishim të trimat e supozuar. Në atë kulla ato 20 orë dhe rebelimit dhe të rëmujës u fshe në Kaush. Kush ishte? Naim Zyberi. Pjestar, nuk e di qëfar grupi. Pa. I dënuar apo jo në atë kopëm në pritet një procesi dhe burgimi të gjatë. I cili vuri regull? I cili u vramë më vonë pas daljes nga burgu në Itali, nga rivalit, Gloria, nuk e di. I cili me një qëtësi të habicme vendosi regullë. Lëvindau burat nga gratë, i futi gjithë në përqeli, caktoj një grup që do bënde patrullën që të lërgon të hasmit nga hasmit. Gratë në ato 20 orë kanë shkuar në banjo më të sigur të asesa me nga gardianët, nuk është prekur një qime fjoku. Dhe kjo njeri mori për sipër të negocionte me drejtorinë e burgut për kushtet e lirimit. Dhe natyrisht, edhe unë isha pengi këtij njeriu, por në një moment krijohet qeveria Fino dhe ministri drejtësisë Spartak Gjela vjen për t'ju marrë, besoj. Spartak Gjela, ministri drejtësisë, më vonë mora vesh që kishte vënë bast me reporterët e huaj dhe me qeverinë e pajtimit kombëtar, që do t'ju sjell nanën unë nga burgu tani. Dhe vjen tek autoritetet e burgut, të cilët thonë, ta gjejmë nanën, tani ku ta gjejmë nanën, ka një komitet që drejton revoltën. Dhe nga sporteli i kuzhinës, që ishte vetmja që komunikonte jashtë me brenda, takohet me Naim Zyberin? Takohet me Naim Zyberin nga sporteli. Naim Zyberi vjen kur unë kisha disa nga kryesorët ullur me një nga qelit në kra, të cilët natyrisht kishin detyra që mos na ikë ky zogu. Dhe duke më shikuar në sy, thot, ka ardhur një i thinjur me syze që thot jam ministri i drejtësisë dhe do më taku ty, çfarë të i them? Dhe unë shpejtësinë e sekondës kozmike, një normale të trurit, i them, thuaj që Fatosnano mirë është, po në qofë sa i lëviz nga vëndi ku është, jo a i pasunë nuk e garantoj do të ajarujmë do të jetën apo jo. Lejë mëse së gjanë thatë, mora vesh, qek e burë, tha. Qili ishte arsyetimi në këtë moment? Që po t'ik në t'ju, ata mund t'masakroshin. Që ty interpretante gjithë psikozën e mëtyre që duhet këshin një burjarë dhe erë në brëndë. Pengu i artë në i farmase. Se pak tërë në s'kemi vlerë. I gjithë burgosë. Dhe përsa kam bërë shaka me njëllën më mbraba, ku e thërën, për vetë i kështë e vënë bastë, të ndanin bashkë, mund të kështë reaguar ndryshon. Mirë po unë nuk reagova ndryshe për 4 vjetë, ose për 1480 qatë ditë në burgë. Dhe si dollet nga burgë? Është e vërtet që jeni lëgur me një ambulancë?
Dëgjoni, unë më kësha dalë nga burgu, sidomos në bënsh, kur të doja. Veçanërisht, në pisë në gjysë në 1996 dhe në fillim 1997. Madje, ju thashë, ndërtova një sistem komunikimi të mjaftueshëm dhe efikas edhe me drejtues të partisë. Nuk prisja vetëm familjarët, por edhe në orët e vogla të natës, 2 deri në 4 të mëngjesit. Personazhe dhe personalitete si Mejdani, Islami, Ruçi, që hynin në burg, pa leje, vinin, takonin në qeli natën. Në konspiracionin tim dhe bashkëpunimin e dikujt. Pra sistemi i sigurisë i Berishës nuk paska funksionuar zotë na. Që kishin mendën edhe unë se plasën kriza të tjera. Po. Ose mohoqin qafet duke më larguar në TVLN. Bile, nga më të fundit ka ardhur Serveti, i gjelozuar në qikë se pse unë s'pa e qasja kur të tjerë këshin ardhur. Dhe më kujtojt një natë, kam përcjot Gramoz Ruçin Enkas, deri të porta e jashme e burgut, të tretë mëngjesit. Ishte pak ditë para sa i tikë të Greqi, pas më qanët. Dhe mbarë që ka surëtuam rrë thërshë e kore, vërën e ka shketë në kokë, me tuta, ftohtë ishte. Dhe për qëllë qëllim ishtë diri këtë dera jashtë me rrëthimit burgut. Në shkële ishte apër. Dhe lova. Kështë në hapër herë pasere, dhe mos, një bashkëpunin që ditëshëm sa anti-emocionistë, me shishin dhe me gazetën Albania, thoshin që unë natën dilja dhe pija në për klubet e TPN-së, apo kësha qenë dhe në dasmën e motrës Garmozit, marrëzhira. Nuk ishte pa mundur të bëja kjo gjë, po nuk do kësha qëndruar në burg, po të bëja gjërat tila. Dhe him Garmozit të sola Kastile dhe këtu, për të treguar që unë mund të kësha i nga burg dhe unë mund t'i këtë sonde, të vazhdoj rrugën me ty. Por unë nuk e kam bërë këtë gjë, sepse juve ju duhej një flamur, një frym dhe një njeri që duke paguar këtë, të mbulonte kohën dhe mungesën e organizimeve të tjera që në kushtet e sotme janë të vështira për të bërë, që mobilizon njerëzit, elektoratin dhe rivendos më shpejt ndoshta me sakrifica normalitetin e demokracisë shqiptare. Si u larguat në 13 mars 97 në Skënderbeu? Dhe kërë vëzë e misha kata, lapë që më thotë, e vaja se unë e përbaloj burgur më mjeshtë të ty. Dhe iku pa më lemruar. E dini që ka ikur, së është historie e kësaj bisede. Tani, në basë 20 orë revolte të burgut të Tiranës, njoftimi i fundit i konfirmuar dhe nga lajmet e të vëshës të Drekës, pa? Edhe nga vizita e Ngjelës me drejtues të protestës dhe të burgut, ishte që në orën 4 do të dëgjoni një lajm këtë të vëshëja, pas të e me 12.1-shit, për amnistinë që kërkoni. Pa. Dhe, si gjitha gjërat që shqiptarët i presin me padurim, nuk pritën lajmet dhe në 4 pa 5 filloj dalja jashtë. E të burgosurë. Dalja jashtë, jashtë, nuk qëlloj më. Po. Nën vëmëndjen e Bedri Çokut, zëvëndës të drejtori i përgjithshëm i cili filloj evakuimin e të burgosur. Dhe të drejtori të burgut të 313, një djal nga Laçi, i jashtë zakonshëm, për karakter dhe trimëri, dhe buri urtë, dhe më thënë. U lanë të rjedhin, i jashtë, rrët 600 vetë. Dhe të fundit, është vërtet që ngelët ju dhe Ramiz Alia? E lutem. Unë vendosa të mos kapërcej pragun e kufirit midis burgut brendshëm dhe oborrit. Pasi kishte rreth gjysmore, diku nga 5 paçereka, që kishte dalsh turma dhe nuk kishte më zhurm nëpër korridore. Jashtë në rrugë dëgjoshin shtona, jo më në rrethimin e burgut. Dëgjojnë disa hapa që afroheshin në koridorin e burgut.
Unë Ramiz Alia... S'kishtë asë njeri nga Partia Socialiste që mund vinte për t'ju kërkuar? Kishtë disa djemë që më kishin qenë dhe mbetën bodyguard të mi më vonë, djemë trima. Një farë pëndrim erore nga Gavaja, për shumë. Që kishin gjatë gjithë 20 orëve që qëndronin periferit e Burgës? Në kontakt për të kuptuar, familja kërkon të dinë të është gjallë, është gjallë. Dhe që natyrisht nuk mund të hynin brënda, që prisnin jashtëma. Dhe po afroshin hapa në koridorën e Burgut, dhe në dere që lisë ku ne ishim, unë në Ramiz Alia, një 2-3 vajzat të piramidave, Luan po Bradi për qëti, Muha Aslani gjithashtu, dhe në do kusht jetur rreth të 7-8 veta. U shfaq? U shfaq një treshe, nga cilët një civil dhe dy me uniform, drejtori i Burgut, shefi i sigurimit brëndshëm dhe drejtori i policisë Burgut. Qa bërë një këtu? Jo thosht, më falni, unë jam Fatosnaro, ju ku shjeni? Po, keni drejtë prezentojmë, dhe prezentojmë drejtori i Burgut, qefi policisë, qefi sigurisë. Me thash, më lejoni t'ju them që unë jam këtu jo për fajnë tuaj. Unë kam një dënim nga gjykatat me 12 vjetë. Jam dënuar me drejt, pa drejt, kjo është çështje tjetër, nuk e takon juve. Unë jam duke bërë burrë. Po, unë po kalova pragun e qelisë, unë shkel ligjin i tash. Dhe pyetja ime është, ku mund t'i kaloj unë 16 muajt e mbetur nga vujtë e dënimit për që nga dhe në gjykatët? A i shtangu. Nësë kushtje edhe nga ta, nuk foli. Dhe më tha, të kuptova, mund të prishnë disa minuta, thëtë? Dhe u largua bashkë me dy tjertë. U vënuar rreth 10 minuta, dhe kur dola, e kuptova se çfarë deshit të bënde. Kështë dalë jashtë, kështë arrestuar gjithë rojet, për çmangur një veprime dhe pëkontroluara, kështë të vënë pothuajse në rojen deri, gjithë në rresht, me armën në siguresë të këmba, natyrisht kalashit, që deri para pak orë shtinin në ajër, kthehet tek qelia ku ne ishim dhe më fut kraun, dhe thot, mund të më ndiqni? Dhe gjithë 7-8 vetët mbrapa. Dalim nga ato shkallë, që si kështë ka përcuar qysh para, qysh në 30 korik në 33, nga cilat kishim hyrë, në borë, ku mora vesh pëse më kështë e futur kraun të rritori, 3.000 urt nga laqë, sepse në rëdzoheshe, e që jemi këzhoje aty. Dhe përfërsisht nga nevoja për të pasur mendjen të ku i dhe këmbën, shive që shumë nga kardinarët më busqeshin, dhe më duk vetja paradoksalisht, më nuk se feri, se purgatorit është më. Sikur unë i burgosur i famshëm, po kalojnë rojnë në nderi dhe kardinarëve të Burgut. Në shëgjohë për në zyrën e ti, rreth 50 metrë në fëtutje, në 4.2 të administratës, në afrojt ti qka për të pirë, kola dhe fanta, apo ujë, dhe të mund më prisni që ta zgjidhën situatën. Dhe mi telefonat me Vetri Çokun në detyrimin e përgjithshëm të burgjeve, i cili me sa duket mori në institucion tjetër. Pas gjysmore vjen një autoambulancë në obor, më timon e cili se merë vetë drejtori Laçan. Dhe ju qoj? Futemi të gjithë brënda, sa po dorëm nga dera hekur të Burgut dhe hymë në rrugën e Burgut të vjetër. A i nga tha, ulluni nën vine bardhë të bojës që kanë ambulancët, sepse ka të shtëna që nuk i planifikojt do të se si vinë, rikoshet apo jo. Dalim në unazë, dhe thotë, më thonë e që ku i keni shpjetë. Në kemi bërë unazën nga 21 dhjetori, duke lënë diçka, disa rrugës, dhe stacioni i para fundit, ku kanë zbritur muhoja, gratë, pas i lamë Ramizin ke fushat e tenisit. Kurin dhe e bia. Dhe po brati, stacioni para fundit, ka qenë Kiro Paprejzani, kushtari paljorë. Aty ku zbritur ata. Dhe rruga e fundit ishte me mua, drejt shtëpisë time, të Kozhatosin. Dhe dhe tërë që po përë.
Am pyetur ku do vazhdosh të kryesh dënimin. Ka rënë shteti, tha. Unë po ju çoj të gjithëve në shtëpi, sa të rikrijohet shteti. Pastaj paraqit. Dhe unë nuk e di se ku do shkoj të jap dorëheqjen, nuk e di a ka ndonjë autoritet në detyrë. I bie zilës të del babai me fëmijët dhe gruan, të cilët prisnin. Tek dera oborrit. Dhe pavarësisht nga emocionet e 4 vjetëve, nuk harrova të ftoj drejtorin e ja pi një kafe. Më fal, tha, ta thash kush është hallim. Dua pas kësaj që ndodhi dhe bëra detyrën time dhe shtetërore dhe njerëzore të shkoj të jap dorëheqjen. Sepse kur ka rënë shteti nuk mund vazhdoj të marr rrogën drejtorit burgjeve, vetëm. A ka mundësi ta lëm për një herë tjetër? Ka kërkuar malësor, trim dhe të urtë. Edhe kur u bëra kryeministër, a se keni gjetur? Nuk e kam ndjekur se iku në Amerikë shumë shpejt pas kësaj krize, dhe nuk është kthyer më. Kohë të fundit kam gjetur numrin e telefonit. Ndoshta të gjej mundësi të takoj të falenderoj. Zoti Nano, kam dhe 2-3 pyetje, një nga cilat është po një dëshmi dhe dy tjerat janë shumë lidhe me një reflektim. A keni pasur ju dini për atentatin ndaj Azem Ajdarit ose për kërcënimin që Azem Ajdarit i vardisej në të dorë në shtator ditë një mëngjes? Atentati ka gjetur në befasi dhe a e dini që jetë atë kërcënoj? Plot informacioni edhe mua dhe Berishën. Besoj. Po po flas për veten se isha kryeministër që mua lajmi për atentatin ka ardhur nga Ben Blushi, zëdhënësin, i cili e kështë marrë nga shtypi, telefonikisht dhe përës e ditën në ekrane, ditën që unë se pas pak orës isha këtyra nga Lisbona, ku profesove Shqiprin në panajirin e 98. Ishit ndjeni të kërcënimeve që egzistonë? Isha ndjeni dhe këshim përcaktuar një plan masash të shiku dhe të policisë që ruanin Azemin, ashtu si që në rast të tjera kryetarën e opozitës Berishën, kishte mjaft të kërcënime dhe pandehma që agjensitë e ligjit ishin detyruara të ndiqnin në atë kohë, siç ka dhe sot. Ishim akoma më serioz, sepse kishte ndodhur një incident me arrestin e Flagosin Azemit në parlament. Dhe unë besoj që nuk mund të bëja ndonjë veprim më shumë, nuk mund të lija asnjë veprim mangut nga ato që kam bërë, duke dalë më njëherë në media, duke bërë thirrje për qetësi, angazhim të plot të shtetit për gjetjen e krimit, kriminalit, dhe për një arsyetim të qetë të politikës për të përballuar një ngjarje shumë të rëndë për stabilitetin e vendit, të anulloja të nesërmen agendën dhe të kërkoja tryeza politike që u realizuan të pjesme se me Berishën nuk bisedoj dot me opozitën, si që isha anulluar në rasin e Plagosis së Azemit në parlament, vizitën për në asamblerën në vjetore të fondë mandatar ndërkombëtar në 97-ën, të ndiqja personalisht veprimet e para, jo vetëm për bllokimin e provave të krimit, por edhe të organizimit të veprimeve të para hetimore, dhe natyrisht të menaxhoj situatën e që po acaroj drejt 4 mesë është e njohur. Vetëm një pyetje kam. Përse u larguat nga Shqipëria? Kërcënoi jeta juaj personalisht? Dhe pyetja e dytë, ka një interpretim të bërë jo vetëm nga ju, po edhe nga zoti Berisha, po edhe nga ambientet e tjera, që e gjitha kjo ishte një ngjarje që u shfrytëzua ose ndoshta edhe ishte inskenuar për të larguar nga politika ju dhe zoti Berisha. Ai qëndroni kësaj po e quajnë ndoshta dhe paranoi ndoshta dhe analistë. E di që ka mjaft analistë apo bashkohës që kanë dhënë konsiderata për këtë ngjarje të rëndë, ende të paqartë plotësisht, që mbrojnë këtë ide. Një kurth ndaj të dyve. E shihni të mundshëm apo është thjesht një paranoi nga ato që qarkullojnë për ditë në shtetin shqiptar? Nuk e shoh të pamundur, nuk kam prova për ta vërtetuar unë
si autoriteti fundor nuk e përjashtoj. Nuk besoj se më vënë në të njëjtën pozitë mua dhe Berishën. Nuk mund të bashkohen i akuzuari ose drejtuesi i qeverisë që akuzoi për persekutim apo vrasje të opozitës me drejtuesin e opozitës që pëson krimin. Jo për shkak se ne kemi qëndrime të ndryshme ndaj dënimit dhe forcës së ligjit ndaj krimit, sidomos kur ai prek politikën. Unë dhe Berishën. Po për shkak se emocionet dhe pozicionet e asaj dite ishin shprehje një procesi të gjatë, pikërisht edhe burgosin time brenda, dhe që nuk kishin të njëjtin mjedis ku kultivoheshin. Mjedisi i partisë qeverisë ishte shumë i ndryshëm edhe emocionalisht nga mjedisi tjetër. Dhe që humbi Azem Hajdarin, mjedisi PD-së. Dhe natyrisht, ajo që unë nuk e përjashtoj fare, dhe për këtë kam gjithë sovranitetin e kryeministrit të kohës që ta informacionin e agjensive shtetërore, dhe është që me apo pa dijenin e Berishës, me apo pa dashjen e ekzekutorëve të Azemit, që tashmë të besoj janë publik, janë në dëshkimin e ligjit dhe në duart e drejtësisë. Koka që kërkoi pas tij ishte ajo e kryeministrit. Ishte imja. Dhe manovra ime e natës që gdhie i 14 shtatori i paralajmëruar se çfarë do sillte, në dyert përballë. Ishte shkëputja kontakteve dhe me Gardën e Republikës. Në mënyrë që mos lokalizoheshin se ku ishit? Dhe shkorta ime ka lëvizur pa komunikim me të tjerë. Pra ju kishit informacione që kërcënë? Me një veprim dhe vendim sovran të përputhjes, të përputhje me standardet e sigurisë për realiteteve. Me qartë të mbyllur. Vendimi marrë nga vetë Garda, nga vetë skorta juaj? Nga skorta dhe personaliteti që ata mbrojnë. Është komplet legjitime kjo gjë. Nuk është emergjence dhe mos funksionimi të shumë strukturave mbështetëse. Që më çoi deri në orë. I ndiqni zhvillimet për aty? Deri në orë në mirëkuptim me partnerët që asistonin rajonin dhe me agjencitë specializuara që asistonin edhe luftën kundër krimit apo për sigurinë në rajon, në një nga rezidencat shtetërore pranë kufirit, deri të nesme paradite, kur jam thyrë. Dhe kjo është pjesa të themi që mund të ketë kurresh të publiku e panjohur, që s'ka tjetër që njohur. Sotinano, keni pasur mundësi në vitin 97 bëheshit president, kryeminist, çdo gjë do zgjodhet kryeministin. Në jetën tuaj keni bërë shumë njerëz president, keni bërë shumë njerëz kryeministra. Zoti Mejdani keni zgjedhur ju, zotin Mesiu me bashkëpunim me zotin Berisha keni zgjedhur ju, zotin Majko e keni bërë ju kryeministër, zotin Meta e keni bërë ju kryeministër. Zoti Fina është bërë vet, me sa më rezulton. Zoti Rama e keni sjell nga e keni sjell nga Franca dhe e keni katapultuar në qeverinë tuaj me kontestimet e partisë. Nuk e di a jeni penduar për këtë, ndoshta. Jo. Për Ramën kësaj. Për asnjë incident nga ato që përmendët. A ju vjen keq, a jeni dakord, i qëndroni ende ide se keni vepruar mirë që keni sjell Ramën për ta futur brenda Partisë Socialiste? Më falni. Ja, ka shumë episode. Jo, për episode raste, dhe ndryshe, u përqendrova vetëm te Rama, meqenëse s'më kujtua gjatë intervistës për të folur. Blendi kemi dhënë përgjigje edhe tjetër kësaj që mos zgjatem. Atëherë, a ju më shumë vënë Ramës se sa çka? A ju vjen keq që në jetën tuaj keni prodhuar 50 apo 70 kryeministra, ministra, deputet, antar udhëheqësh të Somalis. Në vite. Sotinano, a ju vjen keq që ju që keni bërë kryeministra, president, nuk po them me 10 vetë ministra,
është një moment që ndoshta nuk merrni dot postën e presidentit që e keni aspiruar. Duket si ironia e fatit. Po, shpeshherë është e çuditshme, po mund të jetë e tillë. Lëre të them në mënyrën më të qetë, jemi larg ankthave apo sfidave të pushtetit në këtë bisedë. Që filozofia ime politike para dhe pas burgut ka qenë ajo e mos përqendrimit të pushtetit në një dorë, e delegimit të autoritetit në nivele institucionesh që funksionojnë në, edhe për parti apo administrata në demokraci, administrata shtetërore, për një drejtim kolegjal, për ekipe ku edhe i pari ndërmjet të barabartëve ka detyrimet dhe përgjegjësitë komplementare me të tjerët. Dhe për këtë arsye kam ditur të kultivoj dhe tek mjedisi i majt, tek mjedisi politik shqiptar shpresoj gjithashtu kulturën e tolerancës dhe të bashkëtesës që i kundërvihet rendjes me çdo kusht në çdo kohë dhe pafund ndaj postit më të lartë, më të favorshëm, më me përfitime apo më dominus në kurriz të karrierave, ekipeve, skemave demokratike të funksionimit politikës dhe institucioneve që kanë natyrshëm në një shoqëri demokratike. Këtë paradoksin dhe atë që duhet ironi e fatit që nanua nuk heq dorë nga presidenca, më lejoni t'i përgjigjem me fillesën e këtij procesi. Që është? Që është 97. Kur unë kisha pothuajse autoritetin dhe aureolën e heroit të sapo dal nga burgu. Pse s'u bë president? Kur vendosa të zbresë midis njerëzve dhe të marrë detyrën më të vështirë të kryeministit, kështu që mund ta kisha zgjidhur presidentin dhe ashtu si Vaclav Havelin mbas burgut, të kuroja plagët e asaj sakrifice në një moshën më të mirë për një politikan. Ju vjen keq se kjo është kjo. Se po jap episodet kur para se si të formalizonin bisedova me të emëruar dhe mi të asaj kohë në këtë post. Lërë të them që vendosa të marrë detyrën kryeministit, sepse detyra kryeministit pas krizës së rëndë të 97-s kërkonte përgjigje. Luspa të forta mbi kurrizin e politikanit. Dhe mendova që unë i kisha ato. Për të përballuar vendime të rënda, të vështira, por të domosdoshme që u morën për mbylljen e piramidave dhe nisjen e rimëkëmbjes së shtetit, të administratës, të policisë dhe diçka e tjetër, apo të marrëdhënieve të botës. Nuk mund t'i shmangësh kësaj përgjegjësie, një lloj si nuk i shmang drejtimit dhe reformimit të së majtës në kushtet gati të pamundura të 91-shit. Në thira në zyrë të zgjedhurit për skemën e re qeverisë. Që ishte Mejdani dhe Gjinushi. Fola më fillim me Mejdanin. Dhe i them profesorit të nderuar që asë njerë si ka ndarë mirë politikë, kufit midis politikës dhe akademizmit, ndo është pozitive kjo, që Gjepi Tito është presidenti Yniri. Dhe Gjepi më thotë, po jam është okvatos, në akon mua, e them, o Gjep tani se s'kemi ko, leri kini e zërirët, arsyetimi im, ta kam thënë dhe njerë, ja kam thënë të gjithë, është, dhe të rrë nërmi të ta marun, sepse do kurriz të fortë. S'kam tjetër për president, politike. Ti ke je figura akademike, e tjera. Marrë punë Gjepi. Me Skënderin, kishim vendosur me Recepin, që do të jepnim detyrën e kryetarit të kuvendit për shkak të asnjë përfaqësimi të gjerë që unë krijova së bashku me CEK-n dhe partitë të tjera. Që nga Kurt Kola deri ke Fatos Luboja ka qenë no. Tribuna e mitingut për mbylljes të zgjedhjeve të koalicionit parë 97-s Tiranë. Dhe Kurti u bë drejtori i Institutit për ndjekurve, të integrimit për ndjekurve.
nuk bëjnë oftuar dhe nuk pranoj të dyrë në... Refuzoj të ishe kryetari këshillit. Institucionet kryesorë të medias publike. Dhe thrasë amikun, pas që kishëm darë më obetim e Skënderin. Skënderin nuk preferon të ja thuasht në pranit shumë njerëzve zgjidhjet që i kërkon në... Dhe thirët dokle? Me qdo skem. Thrasë amikun dhe i them, në amik të doja është kryetari rëni parlamentit. Faremderit, fatos, e dia, kështu duhet, ande këti. Në amik nuk më kuptove e tësh. Do ishë kryetari i ynë i parlamentit, se kryetari i kuvëndit do jetë Skënder Gjinushi. Të partit e është zëvëndës, por nuk mund i marim gjitha për vete. Koalicioni i ka këto kosto. Dhe në amiku, me të natyrën malësore dhe shpesh proverbiale, që e ka nga eksperienca që ka, ju deshë të akota gëltisi. Por më dhe në njësë doklës në Gjinushin ka qenë përgjësisht problematike, jo vetëm për këtë shkak. Kështu që mund të ta merra presidentin pa Sforco. Dhe nuk e morët. Dhe nuk e mora, sepse... Dhe jeni penduar për këtë? Jo, nuk jam penduar. Nuk jam penduar as për ballë asaj që është vërtet paradoks, që mandatet që unë kam dhënë të tjerëve kanë qenë jo si rregull, po të rësisht më të gjata se mandatet e mija. Nuk po them vetëm presidentëve po, të drejtanishëm. Edhe mandatet. Imaginoni mandatet e drejtuesve të institucioneve të pavarura kushtetuese. 9 vjet kryetari i gjykatës lartë, kuptoni? Po, se nuk i përmenda këto lloj. Për shembull. Zoti Nano, ju falenderoj për këtë intervistë të gjatë, sikur se thash pjesën e parë kemi ndjekur në një puntat tjetër, jemi kthyer në pjesën e dytë në cilën kemi folur që nga 12 qershori vitit 1991 kur zoti Nano erdhi sekretari i Partisë Socialiste e deri në zhvillimet më të fundit përfshirë një jetë shumë dinamike, në fakt 1 orë 40 minuta është e pamundur për të përfshirë gjithë aktivitet, por besoj që do kemi rast që momente të caktuara ti zhvillojmë më pas. Për shkak të morzë mesatare premtuese që ndajmë të dy, kemi kohë. Faleminderit. Edhe për ju.